Oh, ci sono che prima sa. Oh my god. Hey yo! Mirë së ardhësh qipe, unë jam Mia dhe kjo është video ime e radhës. Në këtë video kena me lojt Ranch Simulator. Edhe këtu kena me bo këtë loj me pjesë pjesë. Kështu që, për filloj në shqipe me regullu karakterin. Karakterin kom me bo femën, për shkak se femën në qënë më të mira edhe peja filloj në direkt me karakterin shqipe. Në këtë loj, unë e kam lojt, por tash kom vendos që me bo femën këtë karakterin, edhe kom bo disa senet të kloja, kështu që tash pe filloj në direkt me ndryshime, edhe kena me bo pakës ma ndryshe. Kështu që, pe filloj në pite flokët. Flokët kom qef mi alon që është të fundën. Kam qef një alon normale. Tip. E pi alona krejt normale, sritë miri ka... Miri ka... Gojën. Përja pojna ma të lëzeq me pak. Në fëllat. Pjallojna që këshu. Edhe. Tani. Trupin. Kena. Age. Muskull. Kena me bo me muskla. Okej. Pelom që këshu shqipe. Shirtin e bardh. Njiran. Okej, me fane dhe më mirë pelona. Plus një gjaket. Ajo që kjo së më pëlqen. Që kjo për më pëlqen. Jo. Oke, pëllojmë që këtë. A me vnu me gjinse, apo... O, që kësho për... Eleginca pëllon. Eleginca për do këtë shumë keksi, ja. Pëllo me legjenca, legjencët e bardha. Këto pëllo në veç me kështu. Okej. Pumët e bardha. Ajt pëjlom që kësho bëni me veshët e leprit ose që kësho. Okej, pëjlom që kësho në. Si zët. Pëllon pasize, mirësh. Oke, në regull. Save. Are you sure? Ja. Oke. Karakterin e regullon, shqipe. Po do këtë fenomenali. Kështë që direkt ja vazhdojnë. Si që shikoni njërës, onë e kam lojt e kjo loja.
kam lojt, nuk e di kam lojt një 15-16 ditë, 17 ditë kam lojt. Dhe dite 17 jam, në fakt. Nuk kam lojt shumë kështu për herë, po kam lojt gjithë si nuk është pa hiq. Pa hiq nuk është, tjepë. Okej. Okay. Qëta është përja filloj në Shqipe, për shrafim pëse ku kena mbet. Edhe këm me regullu shpin, o që shdoket prej masa. Oh my god. Hik pak. Oh. Nice. Okej, okay, si që shikoni njerë, sun këtu jam vet. Edhe këm ble një traktor. Edhe që këtu është me plot benzin, një kerd vogël, një këshu për të mbjell tokën, një kerd tjetër, edhe kësi tjetër kom për me mbjell tokën, edhe qëtu jena që këshu, i kom regullu plus që këtë vendin që këtu, kom me që ta shpëshikojmë shqipe, se që kina bo shumë e shumë, kam lujt pak ma para shqipe me këtë lojen, po si që shikon jam të dite 18. Edhe kalin e kam qektune, e kam ble kalin. Edhe njerë si që shikon i këtu kena pare 9.930.544. Kështu që për pare nuk ka nevoj me bo shumë, kena pare plot. Po masa ne po blejma shtudera, po blejna kafs, po blejna tullisene, edhe me regullu mirë. Ok, si që shikoni njerë, që tash po kam qef që këtë vendin që këtu që ka është me marë shatë makinën edhe me i pre që këta drunt. Jam më vetë shqipe të kjo loja, këshu që peqojna me pjesë, këtë kam qef me qo me shumë pjesë, nuk e di tash sa, po në qef që ju pëlqeni dhe juve pëse jo. Nuk në duhen fakt dronë shqipe, po që këto kom qef mi qelë edhe mi hek që këto dronë, që s'muj mi s'muj mi ilonë që këto. S'muj me i shiku që këto, se për më vinë. Pse amore? Shajze. Duke që me e, o shoki e në regullë. Një marim që këtë gati. E bëjna gati që këtu në edhe direkt. Me vnu, okej, shkojna me tjetrin. Edhe që këtë dronin tjetër ka me marë me pre, edhe që këtë dronë ka me marë, ka me shko që atjetë e shtëpia e pullave ka mblejt ashtu për ujnë, edhe duhet mi ombush me ujnë. Ata senet po duhet pikës pari duhet mi regullu ata. Kështu që ta shafim që kina me bëhet që këtune. Okej, okay. I marim që këta dronë tash. Ok, pi marim edhe që këto dhja, edhe që tash përshkina me regullu që ato mrendet që ka janë, që ato kaltrat. Kështu që pullet paskan hi që ati, paskan hi një gjell që ati, pa gjithë që si tete dhe tete tjera duhet. Ok, veç pak, e mbilim që ati. Që tash përshkojnë në Shqipe me veç pak, option, menu, jo, option, veç pak, përdo mi arrit zonin. Maximum. Okej. Okay. Audio. Ja nisi shio me ra. Pelom që kësho në sound efekti. Nuk
kom tje milion shumë, 23 mirësh. Ok, që tash ja filloj shiu. Po gjithsesi nave, neve nuk në dohet shiu. E marim dronë të shqipe. Që këtu më doket se kam dronë plot. Veç pak, jo s'pas kam hiq. Ku janë dronët? Që këto i pas kom dronët, veç pak që me shko me regullu qate dhe me jo dhanë ushqim pullave. Oke, okay, pa që ka shqipe. Kjo është për uj. Oke, okay, që kjo është për buk. Veç pak me mshel që ketë, që ketë pullën e marim e vnojna që që ati, veç pak me jo pastru mutin. O, pe mos dilni pe jash pe jav. O, shajze. Ajo qifsha djelat e matrës. Oke, okay, që të zogin tjetër pëllom, që t'je mirë është. Ta shofë se që kënejmë doke që kom drunë. E di se kom marë shqipe. Ja, ju thashtë shqipe se kom marë plët drunë. Që ta shë veç pe kalim që ketë edhe përshkojna. No... Ku e kom vënë himjen mori këto, që e mori ku kona. Okej, okay, që tash mundem me shko me ble pula ma shumë. Veç pak të shof ku i kom kerin tjetër. Me qka me shko, ma mirë me shko me... me qatë kamionin. Veç pak. Me shko me qatë kamionin shqipe me ble pula ma shumë edhe me i fute qa jo atia. Edhe me ble asi për pula. Se nuk kam vend. A veç pak ma pin edhe karsha bë unajn. Hard store, general store, në këtë se të generali është. Në veç pak. Ja futim direkt.
Csak40 poljon. Një 5 paketa për pula. Okej. E shtër pas këtë në jo, së pëm dëmvinë e jo, pëm vinë njerë njerë pëm vinë. Mirë është në regull njerë për njerë. Pëshkojna që këto edhe direkt për marim që këtë, ikim për këto. Ja kom të shi në onën. Okej, pëllom që ati që tash pëshkojna me ilan të këvendi. Edhe në qafë që hopin ato nuk në interesan shumë shqipe. Veç pak se nuk e di mapin shumë mirë, përshkojnë që ati. Okej. Edhe nëse në hupën në i pola, po në i gjellë, nuk në intereson shumë se kena pare të hanë lopët. Mapi General Store. Jeni të shiko se pullat janë të flejt për momentin. Ciao mi. Oke, pëmarim edhe që ketë edhe pëhikim. Hajde ma. Sa nuk janë qohu nga gjomi, dohet me hik sa ma shpejt qipe.
Mapi, shkojnë atë Aranci,